وشلك آه بستريف قصدر ضحنا ملقى سنو لوتيا e استيهارس Profeti, paqja dhe mëshira Allahut qofshin mbi të, i dha ummetit të vet një dhuratë të çmuar, lutjen e istihares, e cila i largon besimtarët nga dyshimi dhe mëdyshja, e cila i shtynte njerëzit në kohën e ignorancës së hershme, të shkonin te falltorët dhe magjistarët dhe të kërkonin prej tyre se çfarë do të ndodhte me këtë apo me atë punë. Pra, donin të dinin dijen e fshehtë. O Allah, me diturinë tënde kërkoj mbarësi. Kërkoj ndihmë prej fuqisë sate. Kërkoj nga të mirat e tua të shumta, sepse ti ke mundësi, kurse unë nuk kam mundësi. Ti di çdo gjë, kurse unë nuk di. Ti je ai që i di të fshehtat. O Allah, nëse kjo punë e imja, dhe pastaj e emërton çështjen e ti, është e dobishme për fen time dhe jetën time, për kohën e tashme dhe të ardhme, ma mundëso realizimin e saj, ma letëso mua këtë dhe më bekonë të. E nëse kjo punë është e dëmshme për fen dhe jetën time, për kohën e tashme dhe të ardhme, largoja të prej meje dhe më largo mua prej saj e më përcakto mirësin, e mbarsin, kudo që të jetë dhe më bëj që të jemi kënaqur me të. Transmeton Buhari. Xhabiri, Allahu qoftë i kënaqur me të, thot. I dërguar i Allahut, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të, na mësonte lutjen e istihares, ashtu siç na mësonte suret e Kuranit dhe thoshte. Kur dikush nga ju dëshiron të vendos për një punë me rëndësi, le t'i fal dy rekate namaz, dhe pastaj le të thot, o Allah, me diturinë tënde kërkoj mbarësi e në vazhdim. Profeti, paqja dhe mëshira Allahut qofshin mbi të, ja mësonte besimtarve këtë lutje si suret e Kuranit, për shkak të nevojës së madhe që kishin muslimanët për të gjitha punët e rëndësishme të tyre. Lutja istihares është një nga lutjet më domethënse ku kërkohet prej Allahut pas falënderimit dhe lavdërimit nevoja për një punë të caktuar. Nëse ka mirësi në të, le ta lehtësoj Allahu realizimin e saj. E në të kundërt, le të ta heq nga mendja dhe besimtari të shohë diçka tjetër. Lutja istihares është kërkimi dy mirësive të një vepre. Realizimi i saj kur ka dobi është mirësi më vete. Sikurse largimi prej saj, nëse nuk ka dobi, është një mirësi tjetër. Gjykimi i lutjes së istihares. Është e pëlqyeshme nëse kemi të bëjmë një vepër apo plan të lejuar, kur nuk të është sqaruar plotësisht në vetvete, kryerja apo lënia e tij. Të luturit me lutjen e istihares bëhet në punët e lejuara dhe jo në ato të ndaluarat dhe të urryerat. Urtësia e istihares. Dorëzimi i çështjeve në dorën e Allahut, strehimi tek ai për çdo punë. Nuk ka fuqi dhe ndryshim, vetëm se me lejen e Allahut. Forma e istihares. Dietarët kanë mendime të ndryshme për sa i përket istihares. Disa thonë se mund të lutet njeriu në çdo kohë, nëse nuk ka mundësi që të lutet pas namazit. Disa të tjerë thonë se duhet patjetër falja e dy rekateve namaz. Namazi dhe lutja istihares nuk kanë kohë të caktuar. Lejohet të kryhen natën dhe ditën, në mëngjes apo mbrëmje. Niyeti istihares bëhet para namazit dhe nuk ka ndonjë argument që do të dalë përgjigja në gjumë, ëndër apo të ndjejë robit çlirim ose lehtësim në gjoks.